Mirë mëngjes të nderuar teleshikues, takohemi live me Vila 24, duke uruar të gjithve një javë të mbarë dhe të bukur gjithmonë në shoqërinë e ekranit të News 24. Si çdo fillim jave, ne flasim për horoskopin, duke ju adresuar të gjithë të interesuarve, duke klikuar në astrologu.al në faqen e vetme ballkanike astrologjike. Është pikërisht kjo faqe në të cilën ju mund të merrni bollok informacionesh astrologjike rreth shenjave tuaja, kombinimeve, gjithçka tjetër ju duhet në lidhje me fushën e astrologjisë me horoskopin. Pra, ndërkohë patjetër që përveç se çdo të hënë Jorgo Pulla do të jetë në studion ton si çdo ditë të hëne për të parashikuar javën, por gjithashtu ku mund të adresohen të tjerë shikues në Jorgo Pulla në YouTube apo jo dhe pa. Gjithashtu edhe në Facebookun tënd. Edhe në Facebook. Astrologu Jorgo Pulla. Tek astrologu pikale po vetëm atje si kemi edhe tema shumë të rëndësishme siç e thatë juve, po kemi edhe hënë e re. Pra, funksionon edhe me anë të temave, jo vetëm për të marrë informacione rreth shenjave, por informacione më të detajuara. Po, kemi edhe tema shumë të detajuara. Ideale që do kemi edhe gjëra të rëndë tani, surpriza domethënë, po ta themi. Përveç të gjithave që tha shumë, kjo është java më ideale e këtij viti apo jo, duke qenë se ka një ndryshim në planetën. Kemi një ndryshim, po ndikime shumë të mëdha sepse hëna e re, kjo hënë e re që ndodh në shenjën e dashit ka një ndikim shumë të madh. Dhe sidomos po do të thoshit që kush ishte më idealja për sa përket sa javë nga shenjat, për gjitha shenjat, por megjithëse është hëna e re në dash, kemi dashin, kemi virgjëresh, kemi edhe pritçapin, që kanë qenë në vështërsi ekonomike, mi po tani fillojnë diçka të re. Dhe kjo vlen për dy javët që do vinë, do kemi edhe çështje të mira, por do të jemi të vëmendshëm, sepse një tronditje e vogël, mund kemi gjëra të tilla, mund kemi edhe çështje të tjera në lidhje me relevi, me kohën, me gjëra të ndryshme, por gjithsesi është një javë shumë e mirë. Po, veçanërisht për dashin, meqense ishte po sepse është në dash. Në shenjat afrit pra është në dash. Në dash, po ka edhe ndikim virgjëresh, ka ndikim dhe pritçapi, kështu që nuk kemi vetëm. Mirë, le të fillojmë me shpjegimin e shenjë pas shenje apo jo. Fillojmë me shenjën e parë të shenjës së dashit, meqense hëna në shenjën tuaj jep një kuptim ndryshe për sa përket kësaj jave, sidomos në fushën ekonomike dhe diçka shumë interesante që ka të bëjë në lidhjet që keni pasur me probleme, duke se tani jeni në kohën e dur, momentin e dur për t'i zgjidhur ato. Në lidhje me çështje të punës, në lidhje me karrierën, në lidhje me marrje vendimesh të rëndësishme, çështje kontratash, mos harroni, është koha tani. Dhe mos i lini asnjë sekond për sa përket kësaj jave, sepse është java më ideale për gjitha shenjat, por dhe për shenjën e dashit që jeni juve. Shkojmë tek shenja e radhës, që është shenja e demit. Shenja e demit, gjitha shenjat e tokës kanë një mundësi shumë të mirë tani në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë për juve që doni të nisni një biznes. Për juve që keni të bëni shumë me ekonominë, disa çështje ose në lidhje me kreditime për investime ka të bëjnë shumë pikërisht kjo javë është java juaj. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, bashkim familjar, lidhjet apo njohjet që keni pasur probleme duke se ka rikthim nga e shkuara, sidomos dem akrep apo dem ujor, ka indikim shumë të mirë tepër pozitiv. Në lidhje me stabilizimin, do keni një disa lajme mund të merrni më kurtenjte në lidhje me punën tuaj, një ndryshim pune ose lëvizje nga një vend tjetër, por pak rëndësi ka që juve ka të bëjnë me ekonominë dhe jeni në anën tuaj. Shkojmë tek shenja e radhës, janë binjakët. Për binjakët do ndaloj pak për dy arsye. E para është komunikimi, që duhet jeni të kujdesshëm, të vëmendshëm, mos merrni të dhëna ku nuk janë të sigurta, nga vjen burimi i atij informacioni, sepse mund të gaboheni. Keni kujdes edhe vini veshin, sepse është pikërisht kjo javë, është javë shumë e mirë dhe për të mësuar mbrapa kuintave, mbrapa murit, çfarë ndodh, çfarë është dhe shumë gjëra do të mësoni, por është në favorin tuaj. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me anën shpirtërore, pak të vëmendshëm sepse keni lënë pas dore. Juve që jeni të palidhur apo jeni në tentativa për një lidhje serioze, është momenti perfekt i juaj. Në lidhje me çështje ekonomike, financiare dhe çështje të punës, për juve që jeni në kërkim, jeni gati, përgatituni ditën e mërkurë dhe ditën e ejte. Shkëm të kshenja e radhës, që është gaforia. Penetri ju kryesor, ndikimi i hënës, me kjese hëna në dash që bën një tre këndësh me ndikimi që kanë dhe me Saturnin dhe me ndikimin e Mërkurit, do të thot një komunikim ideal, disa takimi që do të bënë sot pas dite, dhe pas nesër para dite, do më kujtoni, keni diçka shumë interesante, një lajmë shumë i mirë për juve, prandaj shikojni gjërat, sepse kemi diçka shumë të mirë këtë javë, dhe java që vjen, janë ndikime pozitive. Në lidhje me çështje shpirtërore, lidhjet me Britçap dhe me ujor, pa kujdes mos u nxitoni, por gjithashtu dhe në lidhje me çështjet punës dhe karrierës, gjërat janë pozitive.
dhe jojmë tek shenja e radhës, kjo është Luani. Meqense juve të shenjës Luanit duket se një ndikim shumë pozitiv, madje ideal në lidhje me ndryshime që do të keni, disa çështje madhore që kanë bënë sepse dielli duke pasur parasysh në gjashtëkëndësh me Saturnin dhe me Venën, u jep një mundësi shumë mirë. Për ju të keni pasur probleme në një shtatzani ose jeni në nismë diçka të tillë, është koha tani. Me hënë të re ndodh gjithçka. Puna, familja, fëmijët, gjëra të rëndësishme, dokumentacione dhe shumë shumë gjëra të tjera do të shikoni dhe tani është një moment shumë pozitiv në këtë drejtim. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me ekonominë dhe financat, është momenti perfekt për juve. Por dhe nëse do merrni një lajm jo fort të mirë në punën tuaj aktuale ku jeni, pak rëndësi ka, por gjërat janë pozitive sepse do të ndryshojnë në anën tuaj, sepse e drejta drejtësi nuk ka lumë që ka, por juve e keni këtë dhe do t'i arrini qëllimin tuaj. Vjen tek shenja e radhës që është Virgjëresha. Për juve të shenjës së Virgjëreshës kam shumë lajme të mira për sa përket kësaj jave në lidhje me fushën ekonomike financiare, diçka interesante ndodh për juve, do ta shikojmë, sepse të tre ditë që kanë indikim shumë të mirë dhe pozitiv për sa përket punës, për sa përket karrierës dhe anës familjare dhe për juve të palidhurit ka indikim shumë mirë. Edhe pse të lodhur për shumë gjëra që keni pasur kohë më përpara, por tani është momenti juaj për të vepruar. Në lidhje me një kontratë apo një bisedim që do bëni këtë javë, e keni ndërmend juve, por një telefonat do t'ju ndryshojë shumë gjëra në favorin tuaj. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me ekonominë dhe marrjen e vendimesh të rëndësishme, duke se kjo periudhë është periudhë shumë e mirë dhe tepër pozitive dhe është e rëndësishme koha dhe momentet që do të keni tani. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën dhe një lajm shumë i mirë që merrni këto ditë, duket se ju ndihmon dhe ndikon pozitivisht tek juve. Vjen tek shenja e radhës që është Peshorja. Për juve të shenjës së Peshorës, duket se gjërat janë në anën tuaj, një moment perfekt për sa i përket zgjidhjeve, për sa i përket mundësisë në lidhje me anën e udhëtimeve më tepër, sepse duket se tani me hapjen e gjërave të rëndësishme dhe koha duket se është në favorin ton, një mundësi shumë e mirë që do të ndikohet, një lajm shumë i mirë që do jetë në çështje shtetërore, do ta thosha kështu, apo vende të ndryshme, duket se do përfitoni. Për juve që jeni në udhëtim ose keni shtyrë biletat për arsye të ndryshme, duke se tani gjithçka shkon më së miri. Në lidhje me çështjet e anës shpirtërore, disa probleme që keni pasur në lidhjen tuaj duket se i zgjidhni pikërisht nesër pas nesër dhe të premten dhe të shtunën. Ekonomia dhe financat pak të vëmendshëm. Vijojmë tek shenja e radhës që është Akrepi. Për juve shenja Akrepit, meqense Plutoni me Neptunin në gjashtëkëndësh dhe Plutoni Saturni me Mërkurin ndikon jashtëmase tani në këtë periudhë, duket se është periudha juaj, sidomos për juve që merrni me qenç, për juve që merreni me pasurinë palushme, për sa i përket ose marrni me qira objekteve pasurinë palushme, duket se favorizoni jashtëmase, është ndikim shumë pozitiv, madje ideal në gjëra që do të ndikohen. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, një ndryshim që keni tani në lidhje me çështjet nga një lidhje momentale, mund të thënë lidhje serioze, duke pasur parasysh lidhjet me Dem, me Luan, me Pesh, me Pesh sidomos, përgatituni sepse lajme të mira do të keni. Në lidhje me çështjet e punës dhe karrierës, duket se gjërat janë në favorin tuaj. Shkojmë tek shenja e radhës, janë shigjetarët. Për ju që jeni shigjetarët, duket se ndikimet që kanë bënë me anën ekonomike, ndikimet me udhëtimet, me çështjet që kanë bënë me punën tuaj aktuale keni ndikime shumë pozitive pikërisht në këtë periudhë. Për gjithë juve që keni të bënin që keni Jupiterin ose ndryshimet që të bëjnë me kur keni lindur, që keni pasur hënën në shenjën tuaj apo Jupiterin u jep një mundësi shumë të mirë tani për sa i përket një ngritje shumë të madhe që do të keni në lidhje me çështje ekonomike financiare, një pasuri palushme e papritur mund të ndikohet ose një testament, do ta thosha kështu, e keni mundësinë të një pas, sepse mund të jetë në shekull, por tani mund të duket, sepse keni një favorizim shumë të madhë. Në lidhje me çështjet ekonomike, punën, duke se jeni në rrugë të mbarë, gjithashtu dhe ekonomia është aja dhe zhëja për juve të kësaj shenje. Shkojmë të shenja e radhës, janë Britsjapët. Për ju çështjet e Britsjapit, duket se me qenë se ndikimi i Saturnit, por dhe Mërkuri dhe planeti i ekonomisë është Afrodita, bën një gjashtëkëndësh që do thotë jam në pritje për marrjen një kredie shumë të madhe për biznes. Po, dhe kjo është e realizueshme, sepse pritet pikërisht këtë javë. Por juve që jeni në kërkim të një lidhjeje serioze, një bashkëpunim apo gjëra të reja që do të keni ju keni në diasporë dhe doni bashkim familjar dhe keni këtë mundësi, duket se ju realizohet një ëndër e lëndës shqiptar, duket se tani është në realitet.
Përse përket gjërave të reja, që do të keni tani në këtë periudhë, është periudha më ideale e punës dhe e karrierës tuaj, sepse mundësit janë të mëdha. Është pikërisht kjo javë, është java mund të konsiderohet dhe java me mire vitit përsa i përket, sepse kjo hënë ere do shikojmë shumë gjëra nga sot deri në hënën ere që do vi. Vazhdimësia duket ideale. Vijojmë të këshenja e radhës që është ujori. Për ju të kësaj shenje, ajo që do keni pak të vëmëndshëm në udhëtime. Mos u nxitoni. Nëse motoja përse përket udhëtimeve është, përse përket sejave, eci avash sepse nxitoj. Rëndësishme është, sepse në dokumentacione, në lidhje me që të bën një rrugë dy punë është muhabeti, nuk është puna sepse nuk mund të shkoni në destinacion, por një rrugë dy punë do të thotë, keni një njohje ose do të shkoni që të bisedoni nga afër, por gjithashtu do bëni edhe disa dokumenta të reja atje ku do të shkoni. Keni mundësira në lidhje me çështjet punës, një lajm që mund ta merrni nga një person juaj që e din shumë mirë përse përket punëve që ju keni, janë gjërat që do të realizohen pikërisht në këtë javë, shumë të rëndësishme. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me ekonominë, lidhje me punën, lidhje me marrje vendimesh të rëndësishme, është momenti perfekt historik për juve të kësaj shenje. Në lidhje me disa takime që mund të bëni sot pas dite, mos u nxitoni, edhe pse mund të jetë një jo e dyshimt, por po me të madhe është momenti që nga mesjava e tutje, juve më të ameni ka të bëjnë me punë dhe i diçka të re, që juve keni shumë kohë, për juve keni jeni dhe entuziast, për juve keni shumë entuziast në lidhje me punën tuaj, dhe për juve që keni të bëni shumë me çështjet që blerje pajisesh, mekanike, ku diun diçka kësaj natyre, duke se do dinë të përfituar. Shkojmë tek shenja e radhës, që janë peshqit. Për juve të shenjës e peshqive, komunikimi, puna, marrë vendime të rëndësishme, blerje, shitje, ju e keni merrni me real estate, e keni mundësin, është diçka shumë interesante tani, një moment perfekt, sepse do të zgjidhni gjëra të pazgjitura më përpara dhe një mundësi shumë e mirë tani në këtë periudhë, dhe i periudhë kjo që lidhet shumë dhe me anën shpirtërore, lidhet me ndikimin që ka të bën me virgjëreshën dhe me shigjetarin dhe me binjakët, është diçka shumë e mbar në lidhje, një lidhje të tillë mund shkojë deri në martesë. Gjithashtu, në lidhje me çështje ekonomike financiare, është një moment perfekt. Prandaj mos e lini pas dore, sepse ekonomia dhe dashuria janë në plan parë sipërket kësaj jave. Pra ishin këto 12 shenjë për sa përket kësaj jave. Por mos harroni, për ju që jeni të interesuar në çdo gjë, në detaje, mund të futeni tek astrologu.al tek faqja roz, ku aty gjeni gjithçka, por kemi edhe një temë shumë të rëndësishme atje mbi hënën e re të kësaj jave, që atje mund ta shikoni. Dhe për ju që jeni të interesuar për një parashikim të detajuar mbi hartën tuaj personale astrologjike, mund të klikoni tek www.astrologu.al pasi që pat dhe tek sekretaria u përgjigjet me korrektes. Të falenderoj, Jorgo, të uroj javë të mbarë, ne bëhemi gati për gatim së bashku me Idën.